ekziston një recetë shumë e thjeshtë në kushtet e shtëpisë për të parë, për të përcaktuar nëse trupi juaj është acidik ose thënë ndryshe nëse pH-i është acid apo nëse është bazik. Dhe faleminderit Alban. Erdhi puna të flasim më shumë për lakrën e kuqe. Lakra e kuqe nuk do ta konsumojmë pavarësisht që ka vlera fantastike, por një test shumë i thjeshtë në kushtet e shtëpisë për të parë nëse trupi jonë është acid, çka tregon që veshka nuk është duke kryer punën e vet siç duhet, apo nëse është bazik, një tregues ideal që tregon që veshka është duke funksionuar më së miri. Mjafton që këtë lakrën e kuqe ose lakrën Leila të nxjerrim lëngun e saj, ta shtrydhim në një shtryse të frutave, apo mjafton edhe në blender ose thjesht duke e zjerr, pra neve na duhet esenca natyrale që del nga zjerrja e lakrës së kuqe dhe të shkojmë në tualet, të kryejmë procesin e urinimit. Është ndoshta pak më qesharake, por është realisht një test shumë i thjeshtë në kushtet e shtëpisë. Nuk besoj se shëndeti nuk kemi nuk të marrim tema qesharake. Dhe pastaj të hedhim sipër lëngun e nxjerr nga lakra e kuqe. Në qoftë se lëngu i përzier, pra me urinën, me lëngun e lakrës do të marrë një ngjyrë lehtësisht rozë, kjo tregon që veshka nuk është duke kryer funksionin e saj siç duhet. Ndërsa ideali, tregues ideal është ngjyra blu, blu e erët, e cila tregon që veshka është duke funksionuar pra, siç duhet. Nëse është rozë, i bie që niveli acidit është shumë acid. Dhe veshka nuk është duke kryer punën e vet siç duhet. Gjithsesi është mirë të drejtohemi tek mjeku dhe për analiza më të mirë fillta, duhet të drejtohemi në laboratoret përkatëse. Megjithatë, kjo është një mënyrë shumë e thjeshtë që mund ta bëni në kushtet e shtëpisë dhe që nuk ka ndonjë kosto shumë të madhe.